Temperaturat e larta kanë bërë që qindra pushues të dynden drejt Bregdetit të Durrësit. Nga ura e Dajlanit deri tek Plepat, çdo metër katror i plazhit është mbi populluar me familjarë të rinj dhe të moshuar që kërkojnë të shijojnë detin dhe diellin. Një pjesë e madhe e tyre kanë vënë re përmirësime të dukshme sa i përket kushteve të plazhit këtë vit. Krahasuar me vitin e kaluar është çik më ndryshe si vjet, është më pasi le të themi, më mirë. Kushtet janë të mira me këtë shitorën që u bë me gjelbërimin që shfutur. Ka një mjedis të mirë, Durrësi. Ma i qetë, ma i pasër. Pa, duhet a ka më punë për të bërë. Sezoni veror në Durrës ka filluar me shumë gjallëri dhe optimizm, duke ofruar një destinacion të shkëlqyer për pushuesit që kërkojnë të shijojnë diellin, detin dhe mikpritjen e ngrohtë durrësake.